paqartësie, e cila më tepër do diskutojnë ligjet në parlament dhe parlamenti, po parlamenti është aq shumë gjyrë sot në Francë, sa vështirë se si do arrihet. Pak a shumë një model i Bashkimit Evropian them se do adoptohet në Francë, që unë mendoj, nuk e di Genci është dakord. Po. Mendoj që do në ato alternative që do jetë një kohabitacion si modeli i famshëm i Shirakut dhe i Mitterrandit me një kohabitacion, një dorëqe e Macronit apo një qeveri tek ose një qeveri që quhet e Bashkimit Kombëtar që po e quaj, që mund të thonë ndryshe një qeveri teknike. Po, Burimi. Je dakord me këtë parashikim? Jo, je dakord me parashikimin e ambasadorit? Jesh mirë, po. Po mund ta vëmëlej sepse okay, jo, padyshim jo, ambasadori thotë që Franca mund kthehet le të themi si një si nga institucionet e Bashkimit Evropian, që do jetë parlamenti që diskutoj, do të jenë gjitha gjërat e përfshira bashkë për diskutuar, ose ambasador, si shtatë ju Shiraku, historia e Shirakut. Ah, do ishte mirë për Franca të bëhesh si parlamenti Evropian, po faktikisht jemi shumë larg, se kemi të eksperiencë. Është i pa me gjithë këtu që të ndodhë si që ndodhë parlamentin Europian, ku PPE-ja, pra të djahtët, bëjnë koalicion me të majtët dhe zgjedhin Front de l'Alliance dy herë. Është i pa imagjinueshme, i pa imagjinueshme, i di para mi këtë në Francë, po është një vend kaq ideologjizuar Franca, menjëherë me në nëftën trahtar, menjëherë trahtar, i mbaruar. Dhe bines, dhe këtë e kam shpesh në politike shqiptare, kur them që Luzin Basha është i humbur, sepse janë influencuar nga kjeta në Francë. Në Francë, menjëherë, po more një nëftë, ta ndan njëri, ka shumë ka këtu ndasi ideologike, më shumë se në çdo vend tjetër në Evropë. Është një vend tepër ideologjik. Është i pamajgjunshëm sot të kesh këtë lloj, imagjino. Mund të bësh sot një marrëveshje midis Macronit dhe Hollandit, pra midis partisë Macronit dhe një pjesë të bloku të majt, që bloku i majt i moderuar. Ta bëj Hollandin një thill me një herë bloku i majt radikal, pra i Mélenchonit, do ta cilësoni si trahtar si trahtar të aspiratave të punëtorëve francezë. Kështu është këtu diskursi. Pra, është e pa imagjinueshme. Për mua do Franca do shkojë drejt një qeverie teknike. Po, e tha ambasadori këtë qeverie teknike dhe ndoshta edhe një dorëheqje të Macronit apo jo ambasador. Jam i sakt apo jo ambasador? Jo. Jo, them se tash i përball enigme që ose konfuzioni që është krijuar dhe asnjë a do ketë alianca fluida, a do ketë shkitje të deputetëve dhe një forcë politike në tjetërën. Ndërkohë janë ka shumë skenare, se nga që janë shumë variabla në lojë, dhe është shumë e vështirë për të parashikuar se si do rrjen gjare për më tepër që presidenti Macron është dalluar për surpriza minutëve të fundit. Pra është e vështirë për të parashikuar. Njëse si tashtë, trasha trend, ato mundësit prapë, ose një qeverisë e kohabitacioni, pra president dhe asamble parlamentare me ngjyrime të ndryshme, pra të bashkëjetojnë, nuk është hera parë që ndodh kjo në Francë. E dyta mund të jetë ajo që thash, duke i bërë thirrje ose duke parë rezultatin ose mobilizimin e francezëve që kësaj radhe që niveli më i lartë i pjesëmarrjes, do thotë që i kanë trokitur ndërgjegjes tyre dhe rrezikut të madh, keqja më e madhe kush është, të harrojnë nuancat partijake dhe t'i afrohesh, dhe kam përshtyve që po bëj një parantezë, partitismi sigur ka humbje, pra logjika e funksionimit si mbas partive ka humbje, të shi janë interesat të mëdhaj, interesat elektorale,